Parashikimi i motit në RTS. Të nderuar shikues të Radio Televizionit Shqiptar, përshëndetje, mirë se erdhët në përditësimin e motit duke analizuar modelet matematikore në shkallë europiane. Anticikloni afrikan është zhvendosur në Europën lindore, duke ndikuar gatishullin e Ballkanit dhe territorin e Shqipërisë me temperaturat e larta mbi mesatarin e muajit. Pra në këto kushte, vendi ynë u dominua nga kthjellime dhe vranësira në shtim përgjatë zonave malore ku pati rreshjet lokale. Temperaturat regjistruan vlerat e larta në zonat malore 9-27, zona e ulët 10-28 gradë, bregdeti 12, maksimumi 26 gradë. Ndërsa Kosova për ditën e shtunë, moti do t'jeti vranët me rreshje shiu dhe stuhi. Temperatura do të luaten 12-13 gradë në mëngjes, gjatë ditës do të zbresin 19, maksimumi 27 gradë. Për 24 orët në vijim, vendi ynë do të ndikohet nga hyrje e masave ajrore të paqëndrueshme. Do të kemi vranësira mesatare të pasuara nga rreshje shiu me rrebeshje në zonat malore, pjesërisht në zonën e ulët. Temperatura do të jenë me rënje në zonat malore. Si do të jetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Bashkëndajemi këtu duke ju lënë në shoqërin të programit në vijim. Rajoni nesër. Europa nesër.